Që dhe, këtë dy një mi lidh telat dalash me hoxhen ishmi feridi njerë në rrug me kemedine në pikë shkretinë edhe në dy tela siguresa ish këput këtë elektronika ish dalashit edhe së livrit ke kere ama hiq edhe hoxha feridi tha ishe soter tha subhanon këtë dy një soter për natën e vorrit edhe mas janë një ore gjysve prek aty u prek edhe erë drita tha në këtë dy një apëshe telat më të shkëput sa keq kana për nahirat më të këput në dinin Allah du të mi lidhë tamam ka thonë Allah i pengameri edhe ato janë njerës të cilët du të me pasilin për mi lidhë fetva dhe meselet andaj edhe me qëllu ha shkopi për andaj shujti rrimë se fetva